Pas përmirësimit të kushteve atmosferike të motit, autoriteti portual në Durrës bën me dije se tragetet e linjës janë rikthyer në ludrime. Ditën e djeshme u njoftuan të gjithë udhëtarët që kishin rezervuar udhëtimet e tyre drejt barit se për shkak të përkeqësimit të kushteve atmosferike, mbrëmjen e djeshme do të shtyej orari i nisjes së tragedeve nga porti i Durrësit drejt barit. Nga ora 22 që ish parashikuar, nisja mësohet se është bërë vetëm rreth orës 07 të mëngjesit të së mërkurës së datës 11/2023. Ky vendim i autoritetit detar erdhi si rrjelloje moti të paqëndrueshëm në të dyja anët e Adriatikut. Kompanitë e lundrimeve mësohet se kanë respektuar të gjitha detyrimet që lindën nga këto ndryshime. Imbarkimi i pasagjerëve në tragete mësohet se është bërë që në mbrëmje dhe ka vijuar lundrimi sapo u normalizuan kushtet e motit.